Pensionistët Fatlum të Pogradecit, ndryshe nga mira të tjerë në vend, prej disa ditësh po shijojnë daljet e mëngjesit prej orës 5 deri në 8:30. Është edhe më interesant fakti që ata zbatojnë me korrektësi edhe masat e sigurisë. Kjo vjet re në mas përgjatë shëtitore së qytetit liqenor. Unë ndjem shumë më mirë, u kënaqem me ajrin e pastër të liqenit. Ishim shumë të nevojshme, se mbetëm brenda. Do dalim çdo ditë avash avash, po do dalim. Mirë, shkoj, po duhet ta zgjan çik ai se deri më 8:30 çfarë të bëjmë ne? Mirë që ta zgjasin çik. Me sa pam e mbajnë distancën shumë mirë, dalin bëjnë atë xhiron e durt të ditës, mjafton që të kem kujdes çdo njeri për të mos. Në shëtitore gjen edhe pensionist nga Tirana e Përmeti. Ata kanë mbetur këtu prej 2 muajsh, që kurse u mbyll gjithçka dhe tashmë ndihen me fat. Kjo edhe nga fakti që nëse do të ishin në zonat e tyre, nuk do të kishin mundësi për të dalë. Po ne jemi këtu se erdhëm për çfarë kohë në Azuri këtu Tirana. Mund të ketë në një rast që nuk është parë, nuk është denoncuar, prandaj duhet ky kujdes për njerëz të panjohur. Unë jam përmetar. Po këtu kam blerë një shtëpi, kam 10 vjet që kam blerë një shtëpi, më pëlqen shumë vendi Pogradecit, sidomos më tërheq edhe liqeni. Këtu ka një gjithë mirë që është një pastërsi e mrekullueshme. Pra dhe këtu ka një klim të mirë, ka oksigen më shumë nga gjithë qytetet e re Shqipërisë. Këtu, me thënë drejtën, sa moravesh që ra korora në Tiranë, se unë banoj në Tiranë, erdha më një herë këtu. Pogradeci është ndër qytetet e pakta në vend dhe i vetmi në qarkun e Korçës që është hapur tashmë dhe ka rinisur jetën normale si një qytet i gjelbër.